Përshëndetje nga sofra shqiptare, kam sjellë recetën tradicionale të pitës së kollomojt me spinac, shmand dhe qep njoma në përgatitjen si kur gjyshët tona, besoj se kam ju pëlqy kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Fillimisht do përgatis mbushjen, do veproj njëjtë si kurse kur përgatis pite me miell gruri. Këtu kam 800 gram me spinac, cilin e kam larë, kam pastruar dhe kam coptu në copsa të vogla. Unë jam duke përgatitur një pite në tepsi me numër 40. Nëse përgatitni një pite në një tepsi më të madhe, atëherë duhet patjetër që të shtoni masat e mbushjes, sepse pitët e kollomojta kanë nevojë për një mbushje më të madhe se pitët me miell gruri, më të mira do dalin. Këtu kam dikon rreth 3 tuba me fleta të qepëve të njoma, cilat i kam larë, i kam coptu në copsa të vogla. Shtypi kështu. Ja shtoj 2 vezë. Një lugë e gjysmë të mesme me krep, ose krep mund t'i shtoni sipas dëshirës suaj, dhe i shtoj në shmand. Shmand do ja shtoj një paketim 450 gram, dhe tash masën do e përzi mirë. Shmandi do jep një shije unike, vetëm se përzirja duhet bëhet mirë dhe do e shihni se volumi i harxhit apo mbushjes do bie të zvogëlohet pas përzirjes. Kam përzirë masën mirë, e shihni dhe ju se ka ra volumi i spinaqit. Tash përgatisim petën e parë, morim njëjin dhe në të shtojna miell mistri. Unë gjithsej jam duke shtuar 2 gota nga 220 ml me miell mistri bio. Qofse përdorni nga i marketit, do përdorni nga Inti. Mirë po me miell bio do del pitja e kollomojt tamam tradicionale, ashtu siç e kanë përgatitur dhe gjyshët tona më parë. Do ja shtoj një lugë të mesme me krep dhe për formimin e petës së parë më nevojitet vetëm se ujë vali nxehtë, masat e ujit asnjëherë s'dihen fikse. Shtojmë kështu pjesë, derisa ta formojna një çull më të lëngshëm pak se i trashi, që mund të shtrihet në tepsi lirshëm. Mund ta lini dhe më të fortë, mirë po e keni më vështirë që ta shtrini në tepsi, kështu do e bëj një lloj kaçamaku të themi. Përzi, përgatitja e pitëve të kollomojta është më e lehtë se pitëve me miell gruri dhe dalin më të shishme, më të mira, më të shëndetshme. Gjithçka që kanë përgatitur gjyshët tona më parë ka qenë më e shëndetshme, më e lehtë për përgatitje, më me kosto më të lira se tash që i përgatisim me ushqimet. Shtojna përsëri, shtojna derisa të arrijna trashësinë e dëshiruar. Besoj se edhe pak dhe nuk nevojitet ujë tjetër. Ka fillu që ta merr atë trashësi e kërkuar. Besoj se tjetër ujë nuk na nevojitet, vetëm se duhet që të bëjmë përzierjen mirë. Mjaftueshëm është trashësia. Vetëm se përzina gjersa ta fitojna një masë të njëtrajtshme. Kemi përzier mirë masën, tash morim tepsien. Siç e kam thënë dhe në fillim, tepsia është me numër 40. Tepsia duhet patjetër të jetë e lyer me vaj të bollshëm, gjithashtu duhet ja lini dhe rreth të tepsisë. Tash fillojmë që ta shtrojmë brumin e formuar. Mund ta shtroni me lugë ose me dorë, qofse është më i trash, mund ta shtroni edhe me dorë, nuk do ketë problem. Kështu në të hollë me lugë do e keni më lehtë punoni. Nuk ka ndonjë rëndësi qofse bëhet më i trash apo më i butë brumi, pitja do del e njëjtë.
nuk ka një farë dallimi, vetëm se është problemi tek shtrirja e brumit. Mua më pëlqen që ta bëj më të hollë. Peta e parë nuk guxon të jetë shumë e trashë, se përndryshe nuk do del pitja e mirë. Zakonisht pitët e Kolomojta kanë shpresën e parë të hollë, pitët bash tradicionale si gjyshet tona, dhe duhet ketë mbushje me bollëk. Ajo e bën pitën më të mirë mbushja. Vetëm se mundohem që trashësinë e brumit ta bëj nga gjitha anët në nivelin e njëjtë. Kam përhapur brumin në përgjithë sipërfaqen e tepsisë. Tash sipër brumit përhapim mbushje, dhe mbushjen mundohem që ta përhapi në trashësinë e njëjtë mbi gjithë sipërfaqen. Kam përhapur mbushjen gjithë sipërfaqen e petës së parë, tash e hedhi millin sipër harxhit. Kjo është peta e dytë. Peta e dytë nuk formohet me ujë, mirëpo vetëm se hedhet kështu milli mbi sipërfaqe, mundohem që ta mbuloj pak harxhin, jo shumë, një shtresë të hollë, jo shumë trash, nuk nevojitet. Më e mirë do del pitja kështu në këtë mënyrë. Dikon një gjysmë gote mjaftueshëm të jetë. Pak nga qushet. Besoj se është mjaftueshëm. Tash e përgatisim masën që do e lyjm petën sipër. Këtu kam 200 gram me gjarë të shkrirë. Mund të përdorni të lynj, margarin apo puter. Me të lynj dhe me puter do i del shija shumë e mirë. Ja shtojna 400 gram me kos dhe 2 vezë, dhe masën e përzin mirë gjithsa ta fitoj një masë të njëtrajshme. Kështu që vezët përhapën gjithë masën. Me një peron, po me dy, shumë përhapit. Kam përzier masën mirë, tash e spërkas kështu millin e hedhur që të zbutet dhe t'i bëhet një shije më e mirë, zbutet korja. Mundohem çdo cep të millit ta mbuloj me këtë masë, mirëpo nuk do e hedhem të tërë, një pjesë do e lajm pas pjekjes që t'ja shtoj. Përhapim kështu me lupë. Një pjesë e kam lënë që pas pjekjes t'ja hedhi sipër, dhe pitja e Kolomojt është gati për pjekje. Do e pjekim temperaturë 220 gradë rreth 35 minuta. Pitën e kam largu nga furra, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë. Tash ja hedhim pjesën e ngelur sipër të masës. Kështu e lyj me këtë pjesë e përhapim. Sa është e nxehtë pitja, patjetër duhet që t'i hedhet. Përhapim me të gjithë sipërfaqen. Ja kam hedhur sipër masën, tash e lëm që të ftohet dhe do jetë gati për konsumim. Qofse doni që ta prejni dhe ta largoni gjithë një pjesë kështu, atëherë duhet ta lini të ftohet më gjatë, përndryshe nuk largohet lehtë nga tepsia, kështu më të nxehtë mund ta konsumoni me lugë. Pitën e kam lënë të ftohet më gjatë, të largoj një pjesë dhe t'ju demonstroj rëndësinë e pitës se si duket. Vërtet
është shumë e sheshme. Të gjithë ju që do e provoni nuk do ndroni asnjëherë recetën. Tash me shumë kujdes e largojnë. Pjesa e parë largohet pak në shtërsi, kurse pjesët tjera jo. Ja dhe si duket pitja kollomojt, besoj si u ka pëlqyer motra dashura mënyra se si e kam përgatit. Gjithë ju që e përgatisni, ju bëft mirë, ju faleminderit që ndoni kohë vazhdimisht për recetat e mia. Jepni komente bukura, mirëmbëjtje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.